Allahu ka hak. Gjëja më e pakt që folët për ta mbotë hak i Zotit. Këni pa ka organizat e të drejtave të njerive, të drejtave të grave tash, sidomos që janë qupesh, apo të drejtat e macës, të drejtat e qenve, të drejtat e shumë të drejta, apo të drejtat e punëtorit, apo përdo shumë ketë se tash një maj ju ka ra në Ramazan, s'kanë qysh me bo qik. Të drejtat e shefave, të drejtat e doptive, të drejtat shumë ka organizata. A ka dikun bodë një organizat të drejtat mos mushkel hak i Zotit? S'ka. Vesh Kur'an është. Allah e ka zbit Kur'anin për me rujt drejtën e vetë. Apo? E mëson kushe mëson, nuk e mëson kushe, nuk e mëson. Shiko njerëzit sot sa organizata kanë kriju për smundje. E kiti ati sektori për fyt, për syn, për vesh, për kam, e tjera tjera, apo? Sektor, nën sektor, apo? Më shumë dhe ki doktori për gjithë që më stani ma detalj, apo? Këmi po mjeku, sama që së në sos punë, do të shkot i manal tash. Se do të qëka që në dje? Shkot ajse ma, s'kam drejt, thot me prej këtu. E mirë, ajë cilë ka kriju neve, Zoti Gjellë Gjellalu, i gjithësis, a ka drejta, a ka hake, ka hake. Këta hake zguzina mi shkeli, po i shkelëm, ka pasoja. Apo, e sot njerëzit me vetë, ma dje musliman, që të na, e musliman në për botë, qëfar hake ka Zoti? Shumë pak e di. Shumë pak, ame ka thonë për nga mërë a.s. Nuk bëhet kja me edhi deri se Arabët, Arabët, mus folë me na si jena si jo Arabë, se Arabë ju ka zbi Kurani. Arabët, nuk bëhet kja me edhi pa u këthi qishikum gjetone. Nuk pensam ka ardhë, i ka drejtu, thot pensam nuk bëhet kja me edhi pa u këthi ato ku janë kanë. Qka mu këthi? Ka thonë, kam i adhuru idhujt. Kanë mi u këthije, ha, kanë mi u këthi e kanë pos një zakon Arabë. Kur kanë bo qef edhe kur kanë bo disa prej adhurimeve, kanë thirë gra, kanë bo muzike, kështu më radhë. Apo ju dalin televizor tash, fotografiat? Në botës arabe, qëfar dojnë mi bo? Mi këthi putat. Qështë janë konë? Muslimant i lufton, putat i ngri. Apo, mu desh, mu qorodit, e kështu më radhë. Pro kita që e ka po Muhammed Sam, ata e këthejnë në të kundur tërë. Dhe kjo është lajmë që e ka lemru dhe ka mendohë. E lusmi Allahu që Allahu në eru një imanin tonë. Deri ditë me takimin Allahu te bareke ve teala. Domthonë, ti gjen plot drejta, drejta kësaj e kështu me radhë. Zguzon me e prek apo? Zguzon. Ti ke drejta për shembull drejta të komunikacionit. Apo drejta e komunikacionit. Për shembull, ti nëse e del në të kuqër, që është kanë zanat plot, apo mundet me të dënuar. Drejta e veturave. E kështu me sigurinë ku diçka. Mirë po, sa rall gjen, madje edhe ato që e shpjegojnë Kur'anin tani ha. Pjesën më pak që e shpjegojnë çka është shirk dhe çka është drejtë e Zotit. Zguzon ta meshkin. Apo flasim për shembull, zbamu kon hajdut, zbamu kon alkoliçar, zbamu kon zinaçar, zbamu kon i korruptum dhe këtë në rregull. Po mirë. A më ka diçka më të rrezikshme se kjo? Ka. Ka. Edhe ajo është me ja shkel Allahu drejtën. Dhe na do të shohim nga ky shembull se shumë njerëz që ka shkelën këtë drejtë se di çka shkelën ta. Shumë shumë kjo është rrezikshme. Bon, shumë për atë në shka kanë shkel, e ka shkel drejtën Allahut, a nuk e di që e ka shkel. Sa du është ti, sikur, ju kujtohet që e mëllin kaluar, i verbëri dhe i shurëti. Ti du, ik për këtu se ke shkel gabim, sninaj. Se nuk e di që e ka shkel. Këta e ka sinë Allahut, të bareke, vëtë ala.